Chiar dacă ai instruit geat, decanii arhiv të pasur me arritje në funksion të rujtjes institucioneve kushtetuese të vendit, dhe të gjithë punonjësit e saj që kanë punuar, apo ata që punojnë, meritojnë respekt dhe besim të qeverisë shqiptare, dhe të vetë qytetarëve shqiptarë për shërbimin e kryer në funksion të Republikës. Ndoshta, puna gardës, natyra punës saj është e tillë që garda nuk duket shumë, nuk bie shumë në sy, dhe kështu duhet të jetë. Ndërkohë që rezultati i punës saj bie në sy për sa kohë që institucionet kushtetuese të vendit vazhdojnë ta kryejnë në qetësi, në siguri detyrën dhe funksionin e tyre të kushtetuese. Mbetet për herë e rëndësishme që gardës t'i kushtojnë vëmendje, vëmendjen e merituar, ndonë se vendi ka shumë prioritete, ka shumë halle, ka shumë shqetësime, por gjithsesi vëmendja ndaj gardës Republikës ka qenë dhe do të mbetet e pacënuar, për arsye se funksionet dhe misioni i saj janë të një rëndësie të veçantë që kërkon vëmendje dhe mbështetje të vazhdueshme. Është një detyrë që kërkon përkushtim të madh, kërkon profesionalizëm të lartë, kërkon integritet të lartë. Dhe të gjitha këto kritere e kanë karakterizuar punonjësin e gardës Republikës dhe puna dhe përpjekja jonë duhet vazhdoj që këto tipare të gardistit të perfekcionohen, të zhvillohen më tej. E duke e mbetur tek punonjësi i gardës, i cili është themeli, është guri i mbi cilin ndërtohet kjo institucion, tulla bazë mbi cilin ngrihet gjithë kjo institucion, duhet që edhe gjithë vëmendje të shkojë tek punonjësi. Dhe prej atij duhet vazhdojmë të gjitemi lartë, pa zgjidhur mirë problematikën që lidhen me punonjësin e gardës si individ në kuptimin e rekrutimit cilësor, trajnimit e kualifikimit po ashtu cilësor dhe intensiv, promovimit në karrierë bazuar në merit dhe aspektet e tjera, ne nuk mund të ngrem gardën pa e ngritur, pa konsoliduar punonjësin e saj. Të programohet për herë individi. Duhet që garda të funksionoj vërtet si një familje madhe, dhe familje nuk ka antarë vetëm punonjësit e gardës, po janë punonjësit e gardës dhe familje të dyre. Sa i qështë e rëndësishme tjetër është trajnimi. Trajnimi është aja dhe oja e gjdo profesioni, e gjdo trupe profesioniste, po sidomos e gardës. E aqë më tepër e gardës, ku shpesh herë rutina rrezikon shumë motivimin dhe vetë profesionalizmin e saj. Duhet që karriera të shndërrohet në instrument motivimi, jo vetë atyre që gradohen, po dhe atyre që se marrin gradë, sepse është e rëndësishme në qofë se gradën e marrin ata që duhet, dini që motivohen dhe ata që nuk gradohen, ku shohin që motivohen dhe grada jepet për performancë, jepet për merit, jepet për ndeshmëri, krijohet bindje e qartë që gradën e ke në dorë ti, nuk e kam në dorë unë. Se ka në dorë as komandanti gardës, se ka në dorë as drejtori, as shefi, as komandanti tjetër, e ke në dorë vetë. Dhe duhet të krijojmë një klimë që duhet themi, mblidhni gjatë kohës që i punoni, mblidhni kredite, bëni kurse, bëni trajnime, institucionale, por dhe privatisht. Ndiqni kurset gjuhëve të huaja, bëni sport, bëni diploma, studioni part-time, merrni pjesë në trajnime online, etj. Është njëri aspekt, formimi dhe kualifikimi. Pjesa tjetër është performoni mirë, bëni detyrën mirë, mos krijoni penalitete që ju dëmtojnë. Dhe nga kombinimi këtyre të dyve bashkë, kualifikimi dhe performanca në punë, ju automatikisht do të arrini të promovoheni.